أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosi që marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë rrecon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Me lejen dhe ndihmën e Allahut të Dhul Xhelali wal Ikram, kemi arritur të hadithi 314 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala thot: wa anhu ay an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. متفق عليه. نعرفان أبو هريرة رضي الله عنه سبحانه ميري صلى الله عليه وسلم كفان كوش بسن الله لديتنا مرام لت رسبكتون لت كديست بالمسافير كوش بسن الله لديتنا مرام لت كديست بالفارفيسك dhe kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmë, let fol fjalë të mira apo let hesht. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihat e tyre. Jemi në kapitullin e mbamirësisë në prindërve dhe kujdesit për falefisin. Dhe në dy hadithet e kaluara folëm për vlerën që ka kujdesi për prindërit. Që sot flasim për kujdesin për falefisin. Andaj Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala e ka sjell këtë hadith që e kemi përmend neve edhe në disa hadithet më hershme, por ky version i hadithit e përmend edhe kujdesin për falefisin, se atje hadithi tjetër është kujdesi për fqiun, edhe në kapitullin që folëm për kujdesin për fqiun e përmenën me atë transmitim. Si të qoftë, ky hadith i ndëlidh këto vepra të mira, këto detyra dhe obligime të muslimanit me besimin në Allahun dhe ditën e mbrëmë. Andaj kush beson Allahun dhe ditën e ringjalljes, ai do t'i ketë këto tipare, këto veçori në jetën e vet. Do t'jetë për atyre që kujdesen për mysafirin, kujdesen për farefisin dhe foli fjallë të mira, ose për ndyshe, heshtin. Nga kjo hadith, i mësojmë disa dispozita dhe disa mësime. Për tëre, dispozita fetare në lidhje me kujdesin për mysafirin. Kujdesin për mysafirin është prej edukatës e lartë të muslimonit dhe sunet i pejgamberëve të Allahut, sidomos të Ibrahimit a.s. Andaj argumentet fetare e inkurajojnë besimtarin që të vazhdon në këtë vepër të mirë, të ofron kujdes, respekt dhe mirë se ardhje për mysafirin. Dhe pa dyshim, kjo vepër të regon imanin ton që kemi tek ne. Me dhebi Imam Ebu Hanifes, rahimullahu ta'ala, Malikit dhe Shafit, dhe një transmitim Imam Belive, thëjnë se kujdesi për mysafirin, mikpritja e mysafirit është sunet i fort dhe është 3 ditë dhe 3 natë. Është domodin, kjo është obligimi ose vepra ose detyra e muslimonit për ballë mysafirit që vjen. Është vepër e mirë, e pëlqyeshme që ai 3 ditë dhe 3 natë t'i ofron mikpritje, mirëseardhje, kujdes mysafirit. Një transmetim tjetër Imam Mahmedit dhe mendimi i Imam Ibn Hazm al-Dhahiriut është se kujdesi ose mikpritja e mysafirit është obligim, dhe ajo është një ditë e një natë.
Kurse tredi detrenat është sunnet. Dhe, dhe më thonë, këtu janë mendimet e ulemave të cilat, duke i pas parasysh argumentet fetare, i kanë zirë. Si të qoftë, kënë ka vepër e madhe dhe e mirë, kujdesi për musafirin, se me këtë vepër, dhe do të lidhë shoqërinë njëri me tjetërin. Se i përket dispozitës tjetër, kujdesi për farefisin, thotë Kadhi Iyadi, rahimullahu ta'ala, s'ka do të dyshim dhe s'ka mendime të ndryshme tek dietarët, po është një mendim se kujdesi për farefisin është obligim dhe detyrë. Dhe shkputja e lidhjeve farefisnore është prej mëkateve të mëdha. Kujdesi për farefisin një ka obligim dhe shkputja e lidhjeve farefisnore është prej mëkateve të mëdha. Hadithi që është në këtë kapitull e dëshmon një gjatë të tilë, dhe normalisht argumentet tjera, ajete dhe hadithe, e dëshmon gjithashtu këtë gjë. Edhe pse, do të kujdesi për farefisin është grada, grada. Nuk është sikur se për një farefis të largët, sikur se për shembull për migjen, ose për dajën, ose për tezën, ose për hallën. A në këtë kanë rendi i pari farefisit. Dhe kujdesi për këto është më i madh si obligim se sa për ata domokushërit e largët që i kemi. Dhe normalisht se fillon minimumi me selam edhe kujdes me fjalë për cilë për gjendjen e tyre e pastaj vazhdon domthon sipas mundësive që i ka njeriu me kujdesin duke i ofruar ndihmë duke i shërbyer ata e kështu më radh. Normalisht ulemat kanë debatuar se kush është ai pjesë i farefisit që kemi obligim. Dikush ka thonë me ata që e kanë ndaluar me martesën. Me to e ki obligim kujdesish. Tjerë kanë thonë jo, nuk është e saktë. Jo. E saktë është e gjithë ata që futen në gjirin familjar e ke obligim kujdesish për të pa. Marë pasish do të fakisht e ke ndaluar me martesën me to apo jo. Me rëndësi është që gjithë ata që hynë në gjirin familjar do të miqë, daj, teze, hallë, edhe fëmijët e tyre, po kishë hinë në pjesën e farefisit ose akrabas, që themi na, që duhet kujdesesh për ta. Imam Neviu, rahimullahu ta'ala, thot, ky mendim, mendimi se të gjithë akrabat pa marë, pra sush e kinda lu me martesën me ta jo, duhet të kujdesesh për ta. Dhe dispozita e tretë që del në kjo hadith është, kujdesi për gjuhën, kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmjes, dhe të folë hajër, kjo atë mira për të heshtë. Dhe thot Imam Neviu rahimullahu ta'ala duhet ta din se cili besimtar i moshëritur se duhet ta ruan gjuhën nga të gjitha fjalët përveç fjalëve që ju ka mbushur mendja se në to ka mirësi dhe interes dhe çdoherë që një fjalë kur do ta analizojmë ta thot dhe të mos e thot është njëjt dobija është e njëjt ndesh foli, ndesh foli njësoj nuk fitoj diçka ma shumë thot fel sunnetu el imsakuan atër sunnet është mës me fol nëse s'ka dobi ma shumë e fol mja jote se e hesht mja jote mës fol, hesht ama nëse ti e mat a me fol, a mës me fol nëse flet është ma mirë ma e dobishme se nëse hesht, fol normalisht nëse e folme është e damshme, atër sigurisht, duhet e ndalume me fol. Pra, këtë janë dispozitat e të folur. Gjerë për të folish, e matë. Nëse me fol është më mirë se me heshtë, fol. Nëse me fol dhe me heshtë është njësoj, heshtë. Nëse me fol është dam, atërë, obligimi ki me heshtë. Kjo është kantari, kjo është peshorja që du të kemi na para fjalëve tonë. Edhe ku të kemi para që shketë këshilë, atër e shumë, se herë na folim tepër, se herë na e të prëjmë, se herë na folim pa nevojë, se herë na flasim me fjalë që ato bënë damë për ne, po normalisht bënë damë edhe për tjertë.
Simet dhe porosi që i marim nga kjo hadith është përsëritja e porosive të mira. Dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme që fatkesish shumë herë ne hoxhallart edhe besimtarët nuk e përdorim. I thuhet dikujt një herë, edhe thuhet valla unë i thash, e kreva obligimin ndaj ti. Ai s'po don me ndëgju. S'ka mundë, çka të bëjmë më shumë? Jo. Duhet ta përsëritësh porosinë e mirë ndaj njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith tre herë e përsëriti. Kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmë, kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmë, do të kujdeset për shembull për mysafirin, për farefisin, dhe të folë mirë. Tash na edhe si autor për shkak të Neviut e ka përmend këtë hadith me harrat, e përmend këto ne kam, e përmend pastaj përsëritin diku më vonë. Edhe në Kur'an Allahu i madhërisht përmend porosit i përsërit. Dhe na si musliman duhet porosit e mira mi përsërit. Pse? Të i përsërit fjalët e mira për hape. Dhe të gdhendën në memorjen e njerëzve, në kujtesin njerëzve. Nëse thu njerë edhe e len harohet. Për shemë në tash me pyt një tjetin. Mësimet e para që kena marrë nga libri i Adosarij para 6 vjetëve. A i mame në dykush? Si mame? Janë haru se 6 vjetë ka shumë. Pse kush mundet mi majtë me në pineve? Qa ma mërmen një juve? A i që ka përsëdit? Shumë fjeshësh. Nëse dykush për juve ka shku edhe hajtë ka dhënë t'i bëjë edhe t'i ndëgjët njërë mësimet për në fillim. Qofë shakë që a thonë hoxha atëherë edhe. Po, ti mund është mi ditë, ama e që si ka përsërit. Po, nësi ka përsërit dy herë, i din edhe ma mirë. Nësi ka përsërit tre herë, i din edhe ma mirë. Andë sa ma shumë që i ki përsërit përsimet, ma shumë të kanë metë në kujtesë. Edhe gjemati, nëse hoxha, vazhdimisht gjemati, thotë përshemë pa namazit, regulon një safet, drejton një safet, në bush një safet. A i gjemat, dal nga dal, pas disa viteve, do të fillon vetë kujdeset për safet. Nëse hoxha, për shembull, i mëson gjematin, disiplinën në gjami, mbushjen e safave me radhë, mos me lëmë bësh lëqe, e shef se ai gjemat veç dallon për gjemateve tjera. Safat i mbush, nuk ka nevoj me prit hoxha, dhe sa mbushjen me kohë safat, edhe disiplinën e gjematit është në rregull. Për këshumë qështë, edhe meselet të më thonë, akademike, puna abdesit, puna namazit, puna, nëse ja përsërit gjematit, vazhdimisht hoxha, gjematit i din mirë të mesele. Pra që ka këdhe na, si hoxhallar, për edhe ju si gjemat, duhet mi përsërit porosit e fes në familje, në shoqëri, vazhdimisht, nuk prish punë. Përsëritje, sepse presa i ka hajrë edhe ka dobi. Gjithashtu, premësime dhe porosive është të atërgojmë njerëzve vlerën e madhe që ka sjellja e mirë. Andaj kjo hadith i ka përmbledh tre veprat të cilat kanë të bëjnë me edukatën dhe kulturën e muslimanit. Edhe kujdesi për mysafirin, edhe kujdesi për farefisin, edhe të folurit mirë kanë të bëjnë me edukatën dhe kulturën e muslimanit. Dhe kjo edukatë dhe kulturë e muslimanve ka qenë shumë e lartë në kalumen të na. Që sot, dal nga dal, ka njës me uzbe, mu dopsu. Për shumë, gjithë në edhim, e kemi mri kohën kur ishim shumë të lidhë na me farefisin me akrabat. Shumë. Nuk muj kemi kalu, java se muj pa u pati me familjen. Po shkon vizit, vjen vizit, dhe thot, rrim me akrabat, me kushërim, me farefis, vazhdimisht me vizita ndërsjellta. Edhe je afër me zemër, edhe je afër me trup, edhe je afër me muhabet. Kurse sot, jo, kam fillu njerëzit me u largu nga farefisi, akrabaja, edhe duke kriju lidhje të reja, shoqëria, e zavendëson lidhjen e farefisit. Rinë qëjtore, rinë kafe, rinë uthton, rinë vene ndryshme, me shokë. E migja, pa dhe 2 mujtë, 3 mujtë e shërë një herë.
e daja njët. E teza që është vend nanës, se më qëllim përmeni migjen, se migjen është vend dhe babës. E teza është vend nanës. E shef një, dy, tre mujë. Hej, diko shka më si në rohështë, e thuet migjen e teza. E babën e nanës për e shofim, e ti përshkon migjen edhe teza. A që është larkë, dhe më dhëtë nuk rinë, nuk jeton me një shpi me babë dhe me nanë. Do shta ata si shef me jafë. E në më shkjo është problem. Shkputja lidhe dhe falefisnore. Do shta thamë se, këtë të veprime që janë përmeni këtë adhith janë pjesë e kulturës dhe edukatës islame, që është njëra për qëllime të dërgimit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të përsosë dhe të plotëson virtytet morale të njerëzve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, Allahu më ka dërguar mua që të përsosi virtytet morale të njerëzve. Këtë hadith transmeton Imam Ahmedi, hadithi është i sakt. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit muslimanët kanë sjellje të mirë, sikur është hadithi i Ebu Dherrit, edhe Ebu Musa Shariut, edhe Muadhit, kështu më radh, ittaqi la haythu ma kunt, ke frikë Allahun kudo që të jesh, të keqen pasoj me një të mirë e cila e shlyen atë, dhe sjellu me njerëz me sjellje të mirë. Gjithashtu tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njeriu me sjellje të mirë arrin gradat e adhuruesve të mëdhej, dhe thotë besimtari me sjellën e tij të mirë arrin gradën atij që agjeron ditën vullnetarisht dhe fal namaznate vullnetarisht. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i garantoi shtëpi në mes të xhenetit atij që e lën polemikën e kohët edhe nëse e vërteta është me te. E para, e dyta, i garantoi shtëpi në mes të xhenetit atij që e lën gënjeshtrën edhe në shaka. Do seriozisht nuk gënjen se nuk gënjen, por edhe shaka nuk gënjen. Dhe treta, dhe shtëpi në lartësirat e xhenetit ati që ka sjellën e mirë. Edhe pse edhe e para lërja e debateve sterile, edhe e dyta lërja e gënjeshtrës kanë bënë me edukatën, po gradat më të larta xhenetit i fiton ai që ka sjellën e mirë, se i rumbullakson të gjitha këto. Thot Imam Al-Qayyim rahimullahu ta'ala, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ndërlidhi devotshmërin me sjelljen e mirë? Thot sepse me devotshmëri njeriu i rregullon raportet me Zotin. Kurse me sjelljen e mirë bëhet shkak që njerëzit t'i afrojnë Zotin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Pse e përmend devotshmërinë dhe sjelljen e mirë me një hadith? Për me tregu se me devotshmëri i rregullojmë raportet me Zotin. Kurse me sjellën e mirë bëhem i shkak që më afro njerëzit te Zoti. Edhe kuptohet kundërtën. Sa herë sjellja jonë e keqe bëhet shkak me i largu njerëzit prej te Zoti. Domthonë neve fetarëve. Edhe për atë shkak duhet shumë i vëmendshëm, shumë i kujdesshëm në sjelljen tonë. Se si ti vepron shoqëri. Dhe çfarë mesazhi për qënë të tjeret me sjellën tonë. Pasi që njerëzit ma shumë se sa të ndëgjojnë fjallën, ta shikojnë veprën dhe sjellën. Kjo që ti ndoshta me fjallë i thret për të Zotit, ama me sjellën tonë i largon njerëzit për Zotit. Me fjallë i thret për në xhenet, me veprat e tuja i largon për xhenetit, i thret për gjehenem, zotin avit. Dhe pra që muslimoni duhet me insistue që të jetë i përkryer edhe të regullon raportet e tia me Zotin, po gjithashtu edhe të jetë i dobishëm për rrethin dhe shoqërinë dhe veprat e tia të bëhen shkak që njerëzit të afrohen te Zoti Dhul Xhelali Wel Ikram. Premtimet dhe porosive që dalin është vlera e kujdesit për mysafirin dhe se muslimoni duhet me qenë gjymert, bujar, fisnik, dordhon, dhe se bujaria e ti, fisnikria e ti është shenjë e besimit që
e ka besimtari në zemrën e tij. Andaj jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe lidhi bujarin e muslimanit me imanin e tij në Allahun dhe ditën e mbrëmë. Thot Ibn Alani rahimallahu taala, thot dhe këndër lidhje e virtyteve të larta morale me besimin në Allahun e zgjon zemrën e besimtarit, ambicien e tij që t'i bën këto veprime dhe këto vepra të mira. Kur e din se nëse sillet me bujari dhe fisnikri ndaj mysafirit, se kjo e dëshmon imanin që e ka, atëherë ky njeri e tregon këtë bujari dhe fisnikri në jetën e tij. Dhe kujdesi për mysafirin apo respektimi i mysafirit nuk ka lidhje, është i pasur, është i varfër. Se dikush ka mundësi me thonë, valla, nëse është mysafiri i varfër, duhet me ndihmue. Ama nëse është i pasur, ai vetë gjendet. Jo. Kur vjen mysafiri te ti, pa marr parasysh, a është i pasur, a është i varfër. Ti duhet të thonë bujrum, më se ke ardhur. Ti duhet më ofru kujdes. Më ofru, domethënë, gjërat e nevojshme që ka ai si mysafir. Dhe do t'i ofrojmë fytyrë, do mund t'jemi fytyrë ndritur, kur t'na shofë ai, t'a shef gëzimin në zemrën tonë, duke pa gëzimin në fytyrën tonë. Jo ti, kur t'a shofë mysafirin me ullë kokën, a pas ke ardha. Jo, mu gëzue, se ke pa një kod gjatë, mik, dëshamir, vla, besimtar, ka ardhë, mi se vjen. Pastaj, duke i ofru të gjithë gjat e nevojshme për te si pas mundësive që i ki, ushqim, në më thonë, nëse ka nevoj po edhe veshmbathe, edhe strehim, edhe vend ku pushon, e kështu më thonë. Normalisht dhe thot, pa e dëmtu familjen. Pse pa e dëmtu familjen? Shembull, nëse ti je i varfër edhe ushqimin e kitë kufizum, nuk i drejt këtë ushqimin tanë me adhonë mysafirit. Thënë ulemat, në përjashtim të rastit, kur antarët e familjes janë të moshëritur, edhe të pjekur, dhe ata thënë, po, ofreja mysafirit, keqë që kemi na. Na, Allah i shala na e kompenzon. Kështu ka ndodhë me sahabët e pejgamberit, thë Allah, ata kur vinin, mysafirit, ushqimin që e keshin, një ofronin mysafirit. Edhe gratë e tyre, i mashtronin fëmijët, duke vënduar gurë në tenxhere, që kinë si janë duke zi ushqimin, që fëmijët i zexhumi, e nesën, Allah kerim, Allahu është bujar, jep rizkun e nesën. Derin këtë skaj, për me të regu një sen tjetër që është shumë rëndësi, që buri i mirë duhet me punu me familjen e tij që të bën bujar, gjymert, fisnik edhe gruën e vetë. Se kur buri është bujar, fisnik, dordhan, gjymert, edhe gruja është si buri, atëre kur nuk ka shqecim në shpi prej mysafirëve. Veç gëzim. Ama nëse buri është bujar dhe fisnik dhe gruja është koprace, çdere vezët fesadin shpi për shkak të ardhjes e mysafirëve. Ose kundërta, nëse gruja është bujare fisnike gjymerte, e buri është koprac, gjere lindë problem nëse vjen do një mysafir në shtëpi. Që buri i meqër, buri i mirë, buri fetar, është ai që punon që edhe gruja vetë tjetë gjymerte, bujare, ndaj mysafirve si kurse buri, edhe kështu që mos ke problem kur vinë mysafiri në gostitë ata. Normalisht, shembulli ma i qartë i mikpritjes së mysafirëve është rasti i Ibrahimit alayhiselam, i cili do thotë vazhdimisht e kishte derën hapur për mysafirët. Dhe do tregon Allahu subhanahu wa taala, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukrimin, a nuk ju ka ardhur lajmi i mysafirëve të nderuar të Ibrahimit, idh dakhalu alayhi fa qalu salama, të cilët kur hynën te Ibrahimi dhan selam, qala salamun qaumun munkarun, fa selam për ju, popull i panjohur për mua. Ju e dini, është qëllimi për melaqet që kaluan ka Ibrahim alayhiselam, të cilët ishin nisur për shku te populli Lutit alayhiselam për t'i dënuar ata për mprapshtit që i bënin ata. Andaj ishin panjohur për Ibrahim alayhiselam, pse se krejt
njerëz të vendit aty afër që kalonin, ai kishte pas ngosti edhe i jifke gjithë. E këta ishin të panjohur për të, andaj u çudit si ka mundësi me pas njëri që se kum pasun kona këte. Ja, si kurse na, çuditemi nëse e kemi dikan konak. Se rrallë. Jo, ai u çudit thasë, unë këti kum pas konak të unë. Ju, qysh pas ka ndodhë që juve si pas kum pas konak të unë. Pra të shumë punë e madhe, punë e gjumër të lëkut, me qenë zemër gjonë, bujarë, fisnik, më gëzue me mësafirë edhe, të regojnë për para prej meseleve të dashamirësis për mësafir. Të regojnë Hafez Idris Dërmaku, Allahu i dha shëndet edhe imër, një mesele e gjatë është mesele për i bishkurt, kur kështë e pashku një njeri i dasht mësafir të aj, ishte gëzu shumë. Ama i kështë e thonë, me këtë gëzimin e madhë që më ke sjellë, që ke ardhë mësafir të une, e kam një vërejtje. Ka dhe pse? Qka është e vërejtje? Të më kishe të reguhe një dy afër para. Pse? Jo që të përgaditet për mësafirin. Po të gëzohet dy afër të prit me ardhë dashamiri mësafirit aji mësafir. Aji u ka gëzu se u ka gëzu që i ka ardhë. Po të kishe të reguhe me herët që një dy afër para të kishe neti i gëzu se kam një ardhë mësafiri. Kjo është, do më thonë ajo, do të dashamirësia ekstreme, pozitive. Sot kërë të vjene, që aty për gjusëm ore, për një ore, e këshirë orën. Bënë më betë këshirë orën. Bënë më betë, izën. A e mërë vesh të asati, kërë të shështë normalisht. Asë qaj, asë kafe, asë bukë, asë më betë. Pretë. Hëtë. Kulturë e lartë kemi pasë na, falë punës o gjallave. Shumë, shembujt e mikpritjes e mysafirve janë ekstreme në popullin tonë, ekstreme. Kanë qenë. Fatë këtësishë sot, nuk janë. Edhe, kretë kjo nga dashuria për dynjo. Shpijat ma të mëdhoja, ma bosh. Shpijat ma të vogla, ma plot. Pre qërpichit, pre balte, plot ma betë. Sot shpijat ka 2-4, 4-4, heq pa mua betë. Shka të duhet e i beton? Shka të duhet? Nëse një duke e përhapën. Shumë vlasni, kërë kanë konë fukara, kanë thirë qaj në kafe. Shaj që ka po zinke, në ka po shpijit madhe, së thirë. Se i dhimën mobiljet. Gruja i pun problem. Pse se s'ka punu? Me familje. Problema është puna e kooperacisë, është problemi madh dhe puna e mikpritjes mysafirëve është gjithashtu problem që ka nevojë për shumë punë, sidomos të rritë, vëllazni, që bën familje të reja. Ja bëhuni burra si duhet, ja rini qyçana. Se për të bëhë burr, shtëpia nik duhet punë, jo veç më martuë. Dhe deri këtu që veç ta marrin një grua të shtëpia, një nuse edhe u sas u bë burr, jo vëllah. Ja, ka punë për një, ka rënë, do të mi kuptu, mirë të punë. Edhe normalisht me izbatu pasaj, dal nga dal njëtë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Amr ibn Asit, i cili ishte i dhanë mas ibadeteve, pra ndo, jo mas qefeve të dynjas, mas ibadeteve, ishte i dhanë, falej natën, agjeron të ditën, i kishte lonë, praktisë edhe familjen edhe këtë shëqërim. I tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për e te pronë, tha, ki obligim dhe i trupit tanë, ki obligim dhe i familjes tënde, ki obligim dhe i mysafirve të. Ki obligim. Kërë të vjerë mysafiri, duesh mi lonë, jo të që është falë, është vëllaj, namaz natë, unë të falë. Mysafiri ka, kemi njëtë me të mabet kemi bo. Ajo është i badet i kohës. I damash mësafit të zesh mësafit i badet po bëjme. Edhe mësafiri që ka të bëje, bjet fleje. Mësafiri të dhejnë të na, dënë mua betë. Dënë mua betë. Pra të ka ardhej. E s'ka logik të ajvje mësafit i mere mësafit të ashtë. Lezë po bëj i badet. Në jo, me mësafiri këmë. I badet i momentit është që ti
të i ofrosh mikpritje dhe mirëse ardhje misafirit të i bësh muhabet ati. Andaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Amr ibn Asit, Abdullah ibn Amr ibn Asit tha, ke obligim dhe misafirit. Kur të vjene misafiri, s'ka me falë namaz natë, s'ka me agjerue. Se ai misafirit ka artë i agjeron nesër, për shembull. E ai çfarë bëj tash? Edhe ai të agjeroje. Pse mos harxhitesh bukë për misafirin? A dhe s'ka me agjeru, ka misafir. Ki me hangër, ki me pi me te. Edhe ai është ibadet. Si kur sa agjerimi që ishte ibadet dje, sot është ibadet me hangër, ishim me misafirin. Mi ofru ati misafir dhe mikpritje. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi tregon qartë sa ditë ke obligim, thotë kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmjes dhe të respekton mysafirin, mjafton për ta lënë borxhin një ditë e një natë, edhe do të ishte e përsosur 3 ditë plota, e çka është më shumë se kjo është sadaka, dhe cilën domthon ai i jep atij mysafirit që ka. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive që dalin është edhe kujdesi për farefisin dhe folja e fjalëve të mira, po këto inshallah taala i lëmë për dersin e ardhshëm, duke lutur Allahun e madhërisëm na bën prej besimtarve me edukatë dhe kulturë të përsosur islame, mikpritës ndaj mysafirëve, zemërxhon, bujar, fisnik ndaj njerëzve, duke tregu një burri që buron nga edukata islame, duke i hap dyrët e shtëpijave tona për mysafirët dhe duke u gëzu me praninë e tyre dhe duke u mërzit në mungesë të tyre. Lutim Allahun, ne vdihet të do bishme dhe veprat mirat, ne aksigjetet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kurse nga ka të buar në këtë gjami, për të mësuar hadithit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu në bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në gjennet, wa Allahu ta'ala alem, وصلى اللهم على محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين